Jo, pip, qështjeni, qa po bani? Që po në titu, ku me bani video me paket. Ka me bani qështjeni dhe këto, kena prej paketat mua, ja. Kemë më mënu me bani një video, në më thonë, me një shpi ose një palat prej paketet. I kena këto mjetet, me këshy me planifiku, diqka, me muntu një të fort, që një shpëdel, djekëmi. Sa për dje një, se kam ku fa plani që shtë me njës, qa me bo, apo kam ja njës për para. Po, masi që kjo ma përshjet ma male, po menoj me boj shta si loj bazë, dhe më thonë, si loj hymje, shpis, ose të palatë. Po, do një dojmë që shtu. Po ju kalzoj drejt, e kum provu shumë, jom ujt gjall, jom lodhe, kum vrak pukin, në zdja e patë që aty shumë edhe i herë. Qa botja dhe mirë. Ma shkyt paket, re. Ma kini bojt një paket, re, djeni. Oke pa, qëta shë seriosisht me bo. Po këtë punë vim pak izolier, dhe pak dhe më tonë që ka të forë që mundet më kratë, më të bukëpot, që që pak dojë ma vonë. Thonë, izolieri shkaj, më tonë baza është, që ti një shme mund të. Në palim, shpe kur më seni, ma. Prej, gujnë më paku të abonë shpinë. Shpitan, dhe më do. Par problem se edhe më... A, shë shë. Thank you.
Me thonë dhe qështu e buna i s'ka, buna dhe qysh, dhe me thonë bazën e buna kulmin. Me thonë mos më mlu, o stabile nuk heket. Po qyjet mirë, dhe qëtash. Po tash te du të me menu edhe pak si, po menoj ma nëllë me bu, për kjo pjesë. Pak ma nëllë. Dhe me shumë ja bërë pak mishtorë. Me montu dhe qysh. Me thonë, pëjmë pas pak. Që përshë një dhe ratë. Problem, se puna paketa sështë. Në të është e mirë, është e lakume. E së përrim për një dhanë. Me kap me lepan. Qa kap e shtu ka. Gracias. Thank you.
Kjo është, po më qenë dherë, ndureza. Po, të pia t'jumë shtu. Kjo për hymje. Milion patik. Të milion patik. Not on screen, I'm in the film. Noah, give it back. No. Noah, give it back. No. I said give it back now. Noah. Larry, what the hell are you doing? Larry. Larry, you can't just. Oh. Larry. Oh, are you all right? How did? Larry. Bro, nuk është perfect, po si pas mundësive, si pas qapatem, qysh qaty për qaty që po. Në më tonë nuk o kesh, më pun për qenë. Aha tje ki vend sa dush, që kini nevoj musafir më thije, që do një më thije musafir. Kë ka vend në ty, në më tonë kjo vend ishë për ty. Që po në e mirë. Se puna korona, sa po den, puna korona së bëbën me kon afra den, do më thonë distancën me mojnë. Ik. Ka, shpia u bo me paket. Shpresoj që ju ka pëqy, struktura që kini qenë marrë me ne për një kafe. Ka, shumë shpejt ka marrë një video. Normal pap me i shpi me paket, kam me kondi që më ndryshe Brittany edhe thonë aty ndoshta si jam vetë. Që kini që bërë një like që ka përqy kjo video, bërë një like, bërë një subscribe, shkuj një komente nëse ka përqy që shkëm bërë video, ose nëse kishë mujtë me bërë ma mirë ju, shkuj një po në komente, bërë një like, bërë një subscribe. Dhe, shko bërë një follow në Instagramin tem, jo Adratik, ku mundi me pashë gjdo postim, gjdo njëftim rrët kanalet YouTube. Faleminderit. Peace.